Dashur teleshikues televizionit të shqiptarëve të Amerikës, televizioni ynë është i kudo ndodhur, kudo ku ka gëzime apo ngjarje ndër shqiptarët, dhe sot është një festë e bekuar për besimtarët musliman, është festa e Kurban Bajramit, e cila është bërë traditë festohet jo vetëm në xhami, por dhe këtu në Teqenë Baba Rexhebit. Natyrisht festa e Kurban Bajramit kremton sakrificën e Ibrahimit, i cili për hatër të Zotit desh sakrifikonte të bijin e tij Ismailin, është një nga legjendat apo më të themi ngjarjet me të cilët është bazuar kjo festë, është rëndësia e sakrificës dhe rëndësia e besimit tek Zoti. Të nderuar motra dhe vëllezër, djem dhe vajza Bektashiane, nderuari baba Eliton, nderuari Dervish Hussein. Uroj ditën e Kurban Bajramit. Kurban Bajrami është një ditë e vlefshme me rëndësi të madhe për shumë fe, po Bektashinët e festojnë pak më ndryshe. Kjo historia rrjedhën nga profeti Ibrahimi. Kur profeti Ibrahimi i lutësh Zotit edhe i thoshte që unë jam besniku tënë i mirë, në atë kohë Zoti i dha disa prova, ai i kalovi, edhe atenjen i dhuroi të gjitha të mirat për kur do erë. Edhe juve që keni ardhur këtu, jeni besimtarët e Zotit, besimtarët e Teqesë, Zoti t'u ke ndërmend, t'u jap çdo të mirë e të ruaj nga çdo e ligë. Piri tonë hynqar Haxhi Bektash Veliu, baba Rexhepi, t'u ke ndërmend për kur do erë. Kur vini juve këtu, jeni afër Zotit. Edhe pandaj edhe njerë do t'u falenderoj që keni ardhur këtu. Edhe tani do të them darkën e ka dhenë Naim dhe Abedin Ibrahimi. U falenderojmë tyre. Kemi një njerin e tyre që do ta reprezentojë, edhe dua t'i falenderoj të gjitha ata që kanë dhënë kurban për shpirtrat e njerëzisht të tyre. Zoti ka bull, Zoti shpirti në xhenet, edhe njerë u falenderojmë se gjitha të mishin që e kemi sot, gjitha ta ishin kurbanët që ishin bërë për ditën e Kurban Bajramit. Faleminderit. Babaj do të bëj duvan e darkës, edhe njerë faleminderit, Zotë ju bekoftë, edhe baba Rexhepi u dhenë të gjitha të mirat. Faleminderit. Nderuar kryetar, nderuar antar, vëllezër dhe motra besimtar, miq dhe të ftuar në hyp të kësaj teqeje, të rinj dhe të reja, të dashur voglush, mirë se keni ardhur në mbrëmjen e madhe të Kurban Bajramit. E fillojmë me falënderimet i takojnë madhit Zot. Përshëndetjet e përzemërta i përsjellim gjithmonë mbi Zotriun e njerëzimit, mbi profetin tonë dashur Hazretin Muhammed, familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugës e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar të pranishëm, vëllezër dhe motra, më lironi që në fillim t'ju përshëndes, përgëzoj për festën e madhe, për këtë festë që është begati nga i madhi Zot për të gjithë ne. Duke falënderuar për pjesëmarrjen që jeni këtu në shtëpinë e madhe, në shtëpinë e Baba Rexhepit. Prezenca juaj fizike ka një domethënie të jashtëzakonshme. Prandaj më lejoni që të falenderoj në emrin tim, në emrin e bordit të Teqes, të keni bekimet nga i madhi Zot, dhe falenderit që zgjodhët që jeni këtu sot
të festojmë së bashku. Në këtë mbasditë të bukur të kësaj dite madhështore, në këtë fest, ne jemi të buar në këtë vend të shenjtë që të madhrojmë Krijuesin absolut, Zotin Xheleshanuhu, duke bërë ibadet, duke falendëruar për të gjithë mirësitë që na ka dhënë, duke qenë të lirë në paqe dhe me plot të drejta për të manifestuar lishëm fen ton madhështore dhe festat e saj. Sot je bekoft Shtetet e Bashkuara të Amerikës për këtë mundësi që neve na jep. Sot kjo ditë i gjen të gjithë besimtarët mbar rruzullit toksor, duke festuar këtë ditë madhështore të Kurban Bajramit. Këto janë momente kur besimtari vllai vllaut i ashtrin dorën e pajtimit, duke arritur të fitoj betejën me të keqen, e cila edhe në këto ditë feste luan rolin shkatërrues të marrëdhënieve familjare dhe shoqërore. Prandaj sot i bindemi vetëm Zotit fuqiplot. Pra, le të urojmë këtë Bajram dhe atyre që ndoshta ishin pak të idhëruar dhe ndoshta kishim raporte jo të mira. Sot vëllezër dhe motra i hapim jo vetëm dyert e shtëpitë tona, por i hapim dhe dyert e zemrës tonë për të gjithë njëri tjetrin. Të nderuar vëllezër dhe motra, feja jon është fe e paqes, të emrin e mbartë paqe. Dhe të gjithë ata që hyjnë në nëmbrellën e këtij besimi janë të mbrojtur dhe duhet të reflektojnë vetëm paqe. Ndryshe, njeriu që nuk është paqësor, nuk janë përfaqësues të kësaj feje, por abuzojnë dhe manipulojnë në emrin e fesë. Dhe kjo është e patolerueshme dhe pafalshme nga i Madhi Zot. Kjo fest na përkujton nga njëdhimin e besimit, bindjes dhe dashurisë ndaj Zotit, mbi të gjitha lakmitë e kësaj bote, bile edhe mbi pasurinë dhe fëmijët tanë. Këtë sprovë e përjetuan edhe dy pejgamberët e Zotit, Ibrahimi dhe Ismaili, që ishin babë e birë, por që të dy vërtetuan se jo rastësisht ishin zgjedhur te Zoti për të sprovuar. Ibrahimi a.s. tregoi gatishmërinë që të flijonte djalin e tij, të cilin Zoti ja kishte falur në moshën e pleqërisë, diçka që për ne do të ishte absurde, por dhe gatishmëria e Ismailit a.s. ishte në nivelin admirues. Zoti i Madh në Kuranin Kerim, në librin tonë të shenjtë, na i përshkruan shumë bukur bisedën që ka bërë Ibrahimi me birin e tij Ismailin. Dhe Zoti në Kuran tregon: O biri im, unë kam parë, jam urdhëruar nga Zoti i Madh të pres ty, pra të flijoj ty. Megjithse Ibrahimi ishte urdhëruar nga Zoti, ajeti vazhdon dhe thot: shiko pra, ç'mendon ti? Megjithse urdhri ishte ardhur nga i Madhi Zot, përsëri Ibrahimi, profeti i Zotit, merrte vullnetin e birit të tij. Ai tha, pra Ismaili përgjigjet babait të tij në Kur'an: o baba im, punoj atë që urdhërohesh, e ti do të më gjesh mua, nëse do Zoti prej të dërueshme. Pra, bindju asaj që Zoti ka urdhëruar, dhe unë do të jem me të vërtet për të dërueshme, i thot Ismaili babait të tij. Pra vëllezër e motra, ky është besimi, bindja e Ibrahimit dhe Ismailit. Kështu duhet të jetë edhe bindja dhe devotshmëria jonë ndaj Zotit Xheleshanuhu. Zoti këtë një jetë të pastër i azvendësoi me një kurban të cilin e theri Ibrahimi, dhe të njëjtën e bëjmë edhe ne sot, duke flijuar kurban për hir të Madhit Zot. Zoti i Madhëruar e ka shpjeguar dhe na tregon se tek ai nuk arrin asgjë, as nga pjesë të kurbanit, as mishi dhe as gjaku i tij, por hyn niyeti, devotshmëria jonë. Prandaj këto flijime duhet të bëhen të sinqerta, ashtu siç kemi bërë ne të gjithë. Në këto çaste madhështore të festës Kurban Bajramin, shfrytëzojmë në rasti të përcjellim mesazhe të shumta drejtuar juve dhe familjeve tuaja, duke u lutur madhërinë e Zotit fuqiplot, që për hir të kësaj feste të madhështore të lëshojë rahmetin dhe mëshirën e tij të madhe ndaj nesh, të fisnikrojë zemrat dhe shpirtrat tanë nga nifaku, nga xhelozia,
nga e tepruar dhe nga mendjemallësia. Lutim në Zot, në madhërinë e Tij, që të sjell paqe, gëzim, lumturi në familjet tona, të mbjellë dashuri në mesin ton, në shoqëri dhe në bashkësitë tona. O Zot ynë, për të kësaj dite madhështore, shëroj të smurët tanë, pasuroj të varfrit tanë, udhëzoj të rinin ton, të mëshiro për ne që jemi këtu, për ata që shkuan dhe për ata që do të vinë. Zot ynë, na pranoj ibadetet tona, sakrificën ton, lutjet tona. Pranoje vizitën e atyre që kanë bërë në shtëpinë e shenjtë, sepse Ti pranon vetëm për të sinqertëve. Zoti ynë, na jep të mira në këtë botë dhe na jep të mira në botën tjetër dhe na ruaj nga zjarri i xhenemit. Zoti ynë, na fal neve prindrit tanë dhe të gjithë besimtarët dhe besimtaret në ditën e dhënies së llogarisë. O Zot, bekoj dhe mbërsoj këtë darkë, falu gjithë të pranishme, jetë gjatë, fatbarësi, lumturi. O Zot, bekoj këtë vend me mirësi, begati, për hatër të kësaj dite, jepi paqe dhe përparim kombit tonë. Amin. Vëllezër dhe motra, urime u qoftë kjo festë e madhe e Kurban Bajramit. Le të shtrim dorën e paqes, tolerancës me të gjithë, ta gëzojmë për shumë vite bashkë festën e Kurban Bajramit. Mos të ketë lot dhe mërzi askund në përbot, por vetëm paqe, mirësi për të gjithë. Zoti i plotfuqishëm ju bedaftoftë të gjithëve, gëzuar për shumë vjetë. Unë dua edhe një herë të falenderoj dhe të dërgojmë bekimet për sponsorët e kësaj darke, zotin Naim Ibrahimi dhe Abedin Ibrahimi nga Wisconsin, të cilët kanë treguar të gatishmërinë për heqjen e shpenzimeve të festës së Kurban Bajramit. Të gjitha donacionet që mblidhen nga ana juaj vazhdojnë që kjo qendër të përparoj dhe të shërbej besimtarëve ashtu siç ka qenë dhe dëshira e themeluesit hyrësisë via Baba Rexhebit, Baba Arshiut, dhe ashtu siç është dhe dëshira e gjithë juve që jeni sot këtu, që të shohim brezët e ardhshëm, të rinj dhe të reja, që të bëjmë pjesë e këtij komuniteti. Prandaj mos ngurroni asnjëherë që të sillni fëmijët tuaj, niprit tuaj, që të bëjmë pjesë e këtyre eventeve. Do të lutesh atë gjithëve që ashtu siç dikush juve u mori për dorë dhe u solli këtu, po prezantojmë Baba Rexhepin, dhe ju u dashuruat me të dhe vazhdoni dhe sot të tregoni besnikëri, bëni të njëjtin gjë. Dhe juve që në ata të rinj dhe të reja të vinë dashurojnë me këtë vend, ta duan, ta nderojnë dhe t'i dalin krah, pasi të qeja është krenaria e të gjithë neve. Zot ju ruajt, paqe bekimet madhi Zot, juve dhe familjet tuaja. Do t'i falenderoj të gjithë ata zonja dhe zotrinj që bërën pjesë dhe dhuruan kurbanët për Teqenë Bektashiane. Zoti ja u bëft kabull. Faleminderit shumë dhe u takofshim së shpejti në ditën e Ashures. Faleminderit. In the name of God, most compassionate, most merciful, and may endless peace be upon our Master Prophet Muhammad and upon his purified Ahli Bayt, his household. Just a brief words in English, so maybe our younger folk can understand a little bit the meaning of this holiday. Our Bektashi path is a path of sacrifice, and all of us who claim to be Bektashis should sacrifice. Why? Because we have such great examples of those who are on our path, our way, our religion, if you want to call it that, who sacrificed. In about a month or so, we will honor one of the biggest sacrifices that was given for the sake of God and our faith, which is the sacrifice of Imam Hussein. We will start the Matem, which means the lament or the commemoration of his sacrifice. And we all know, those of us who come to the Teqenë regularly at that time, you know, we read from Naim, usually from Naim's Kerbalaya or Fuzuli's Hadikatul Su'ada. And then on the 10th of Ashura, we make the Ashura and distribute that for the sake of his sacrifice. We also know that our Pireton Hünkar Hajj Bektash Veli sacrificed also.
when his father passed away, his father was, Haji Bektash Veli's father was a very high-ranking governor of an Iranian region called Khorasan. And he was going to inherit that position. But he sacrificed it. He gave it up and traveled all the way from that eastern part of what's now Iran to the central part of what was then Anatolia, which is now modern-day Turkey, to establish this path. We know, many of you knew, this great man that lies resting there, Baba Rexhebit, or by his path name, Rexheb Ferdi Baba. What did he sacrifice? Everything for this place. I remember once, I believe it may have been Professor Francis that told me that when he had to leave Egypt because the communists were on his tail, not only in Albania were the communists on his tail, in Egypt, when they took over, they also closed the Teqenë, and the dervishes had to go into retirement. This was when Baba Bayram and Dervish Lutfi and eventually Baba Arshi came here. Baba Rexhebit also came. And when he came, what I was told when he came to New York, they offered him, hey Baba, you can, hey Dervish, he was a Dervish then, you can work in the factory with the other people. You can do this. This is what I was told. I wasn't there, but they offered him, you can go like the other Albanian immigrants, you can work in the factory because there was no Teqenë. But he said, I cannot. I took a vow, ikrar, swore a vow not to take these off. And he trusted in God, and eventually, thanks to the help of many of your parents, I see the old timers here, your parents sacrificed also to put the foundation of this place. And I know that Baba loved all of your parents. Why? Because when he wrote in the Teqenë Bektashiane, the original ones, and he wrote about the hierarchy of this Bektashi path. You know, it starts out with the Ashiks, then Muhibs, then Dervish, then Baba, Khalifa Baba, Dede Baba. He always praised those Ashiks, that they were the foundation of this community. They have the voice in this community. Your parents, the people that came before us who are no longer here, but who were here before, put their money, their efforts. Many of them came to help build this turba, to build these walls here. This was sacrifice. In our time, our Baba Eliton, and I know him, I know his qualifications, very highly educated man, speaks several languages. He can very easily find a job somewhere else. Speak English. Doesn't speak English. But he sacrificed to be here. Essentially gave up his whole life to serve this place. So my only plea is this poor fakir, this poor one, this Teqenë has to go on. Your mothers and fathers, your grandparents, our Babas that are with us in spirit, they wanted this place to go on and on and on till Yawmul Qiyamah, until the last day. So to do this, we have to bring our young people here, to sacrifice their time, to help our Baba. Thank God our Baba speaks English. He speaks English. Don't believe him. He speaks very good English, and he's, mashallah, young guy. To bring our young people here, because they will have to carry it on. Your parents and grandparents, I know some of you were young, like these young ones here, and you are still here. MashaAllah, keep this busy, because I'm telling you, there is no other beautiful way than our Bektashi way. If it wasn't, I wouldn't be here. And 30 some years ago, I met this most beautiful man named Baba Rexhebit, and had the honor to kiss his hand
several times before he walked to haq, to truth. And because of that. So sacrifice your time a little bit. You don't have to be like Prophet Ibrahim and sacrifice your child. Don't do that. But sacrifice a little bit of money, sacrifice your time to come and sit with Baba, sacrifice your time to bring your children here to learn some lessons, to be good human beings. Inshallah, that's enough. I think my kurban is getting cold. Munir Bey is looking. I'm watching. So, Eyvallah. Gezur Festohet Bajrami. Thank all of you. God bless you and keep all of us safe. Baba, thank you so much. Eyvallah. Vëllezër dhe motra, në praninë tuaj kam dëshirë të lexojmë të gjithë emrat e atyre që kanë taksu kurbanët. E lutem Madhe Zot për mëshirë, begati dhe të pranoj lutjet e tyre. U pranoj vetëm emrat e personave që kanë taksu kurbanët: Iliran Metko, Selo Metko, Noa Metko, Valbona dhe Genti Metko, Laurent Metko, Elfan Metko, Ifram Brahimi, Petrit Rokipi, Myrto Potomi, Elvira Çifliku, Hava dhe Dule Kërsyra, Zoti mëshiroft, Maksut Bola Lonard, Zoti mëshiroft, Zenet Fama, Ismail Vasha, Anisa Galliu, Petrit Vasha, Qafer Laho, Erion Laho, Mezo Sherifi, Olsi Shkëmbi, Valentina Putrolli, Kesi Sadikaj. I lutem Madhit mëshirus, mëshiroj, pranoj dhe sakrificat dhe gjithë atyre vëllezërve dhe motrave. Nuk e di nëse kemi donacione. Mund të na jepni listën. Zoti Mlyr Nazifi $200, Zoti Kabull, Leonard Myrdini 500, Vajit Lilo 200. Faleminderit për donacionet, faleminderit gjithë vëllezërve dhe motrave që jeni sot këtu. Kushdo që duhet bëhet pjesë për sponsorizuar darkën, ose kushdo nga juve që ka dëshirë që të bëhet pjesë vullnetarëve që ndihmojnë dhe kontribuojnë këtu fizikisht, ju lutem mos nguroni, na kontaktoni. Kushdo që nga ju që do të bëhet pjesë e bordit të qes, është welcome. Faleminderit, Zoti ju shpëlbeft gjithëve. Tash do të jap fjalën Tonia Bauzit, që do të flasë në emër të familjes Brahimi, që janë sponsorët e darkës. Faleminderit gjithëve. Membrama, good evening. On behalf of the Brahimi family, we would like to express our heartfelt gratitude to Baba Eliton for his unwavering dedication, tirelessly working day in and day out, which has allowed us the privilege to reside in this magnificent place, the Teqenë Baba Rexhebit. I want to thank you all. Gëzuar festën e Bajramit. Baba, roft në qindita. We love you. Në emër të Federatës Panshqiptare Vatra, në emër të bordit të Vatrës, në emër të kryetarit saj Elmi Berisha, në emër edhe kryetarit Degës Julian Qefa, ju uroj besimtarëve Bektashian gëzuar festën e Kurban Bajramit. Si gjithmonë dua t'i falenderoj Baba Elidonin bashkë me kryetarin e Këshillit Munir Nazifi për punën e mrekullueshme që bajnë që kjo qendër të mjetojnë edhe të lullëzojnë sa më shumë. Jam më fat që isha sot me familje, i mora grurin dhe finë me festu festën bashkë në këtë qendër të mrekullueshme. Ne kemi këtu babain e Teqes Elidon Pashaj, si edhe kryetarin e Këshillit të Teqes, zotin Munir Nazifi. Ju uroj gëzuar të dyve festën e Kurban Bajramit. Ishte kënaqësi që pam në këtë fest të gjithë familjet, besimtar me familje, me fëmijë të rritur e të mëdhenj, edhe për të festuar së bashku. Dhe faktin që ju përmendët Baba Elitoni, që kjo fest është festa e sakrificës, dhe shqiptarët duhet dinë të sakrifikojnë diçka në emër të paqes, në emër të mirësisë, në emër të Allahut dhe në emrin e të gjithë njerëzimit. Çfarë urimi do t'i jepni në përgjithësi besimtarëve të cilët për arsye të ndryshme nuk kishin teqe? Faleminderit njëherë televizionin tuaj që ndodheni këtu. Faleminderit dhe juve për kohën që na kushtoni dhe mundësinë që na jepni në ekran që i ndodhemi pranë të gjithë besimtarëve, vëllezërve dhe motrave që nuk kanë mundësi të ndryshme për të qenë pranishëm në këtë darkë. Pak a shumë neve bekimet dhe këshillat që kjo fest jep i nda me besimtarët aty, por këtë intervistë do t'ja kushtojmë gjithë atyre familjarëve që nuk ndodhen këtu, që dhe ata sakrifikojnë pak nga koha e tyre, që në eventin tjetër të bëjmë pjesë e darkave fetare të Teqenë Bektashiane, sepse të jesh
prezent thjesht fizikisht, është ndryshe përjetimi i kësaj darke, pasi duke qenë këtu njerëzit janë më social. Dakord me njëri tjetrin, njihin me njëri tjetrin, ndajnë kujtime ndryshme me njëri tjetrin, por dhe fëmijët lidhin shoqëri të reja me njëri tjetrin, krijojnë në bij dhe bija shqiptar të tjerë që nuk njihen, janë qindra e mijëra shqiptarë që janë këtu. Të qeja nuk është vetëm arsyeja e mbledhjes darkës dhe gostisë, por është që neve socializojmë me njëri tjetrin, bashkojmë me njëri tjetrin, të njihem me njëri tjetrin, qajmë hallet e njëri tjetrit dhe të sakrifikojmë duke ndihmuar njëri tjetrin, sepse ne nuk e dim se çfarë problemesh kanë njerëzit të ndryshëm, po duke qenë këtu, duke mësuar hallet, problemet, marrin vesh dikush ndar nga jeta, dikush është i smur, dikush ka një martesë, dikush ka një fejesë, dhe ne bëjmë pjesë e këtyre eventeve dhe ngjarjeve në komunitet. Prandaj do të lutesha të gjithëve të mos kursejnë për të qenë pjesë e Teqes Bektashiane. Kjo gjë duke në fjalën tuaj edhe në fjalën që përcolli Dervish Hyseni, që rinia të jetë pjesë më aktive dhe ju drejtuat edhe rinis një pjesë të tyre edhe në gjuhën angleze. Çfarë mendoni për këtë, për tërheqjen e të rinjve, zoti Menjuar? E së pari faleminderit ty edhe Ilirit që jeni këtu, familjes Villa, u falenderojmë nga shpirti dhe nga zemra se asnjëherë nuk janë darë Teqes të Baba Rexhebit, janë dashamirësë, kur e sjellin televizor këtu, njerëzia e shikojnë. Baba e tha bukur, Dervish Hyseni e tha bukur, edhe ti e the, po unë do të them pak më ndryshe. Këta njerëz i duam nga shpirti, kur vinë këtu në Teqe janë afër Zotit, lutjet që i bëjnë, ato u kalojnë në të mira. Unë kalendarin që e bëj, mendimin e Baba Eltonit, Dervish Hysenit, Adrianit edhe Meqos një përbetim që më ndihmojnë, kur e bëjmë kalendar që e bëjmë, unë u dërgoj gati një vit më parë. Edhe tani për ata më vjen keq muaj, sot, për ata njerëz që nuk do dhe këtu, një miku tim tha, do shkoj në pushim. Sot, ka shumë se nuk shkon nesër. Zoti u ndihmoftë, Baba Rexhepi tu ke ndërmend, tu jap çdo të mirë e tu ruaj nga çdo ligë. Edhe një herë faleminderit. Cili do të ishte urimi jot më specifik apo ajo çka do t'i thonit besimtarëve tuaj si gjë e veçantë për kremtimin e kësaj feste? Do të lutesha të madhe Zot nëpërmjet ekranit tuaj, t'i bekoj ata dhe familjet e tyre kudo që ndodhen shqiptarë tani në botës, dhe na Teqe e Baba Rexhepit do të dërgojmë bekime atyre dhe i lutem të gjithë prindërve që mesazhet e ngrohta ato që neve sot përcollëm këtu, ti përcjellin familje, ti ndajmë me fëmijët e tyre, me miqtë e tyre dhe me të gjithë ata që kanë nevojë që bota e tyre shpirtërore të jetë e mbushur me gëzim dhe për të kuptuar që dhe të parët tonë kanë sakrifikuar dhe kanë patur vojtje dhe sprova në jetë. Çdo herë që vim këtu shohim ndryshime, gazebo ka qenë disi më parë, po tash është e re, duket që nga fillimi që është. Po vazhdojmë me punimet akoma, kemi edhe vendin e zjarrit, siç është traditë bektashiane. Ilir, drejtorit i dërgojmë një puthje unë dhe kryetari, 2 puthje, një nga mua, një nga kryetari. Duke folur për sakrificën, e mori fjalën në këtë event edhe Baba Elidon Pashaj, i cili theksoi rëndësinë e këtij momenti, rëndësinë e sakrificës, por ndër të tjera, siç u kujtua në këtë drek të Kurban Bajramit, është edhe rëndësia e angazhimit të rinjve shqiptar edhe në ceremonialet e ndryshme fetare, por dhe në aktivitetet e kësaj qëndre të rëndësishme, patriotike, por dhe fetare, kombëtare, siç është Teqeja e Baba Rexhepit, që trashëgon emrin e këtij dishepulli, do të thosha, e këtij personalitetit të lartë të fesë islame bektashiane, është ruajtja e kësaj tradite që e bën me organizimin e kësaj qëndre fetare dhe me kremtimin e këtyre festave gjithmonë e më tepër pranë njerëzve, gjithmonë e më tepër pranë familjeve. Po ndajemi këtu me urimin për të gjithë besimtarët, gëzuar Kurban Bajramin, gëzuar këtë festë të paqes dhe të sakrificës. Karakteristike e kësaj feste është dhe kurbanet, të cilët kësaj here ishin mbledhur dhe janë dërguar për këtë ngjarje.
Shpeshherë këto aktivitete sponsorizohen nga dikush, nga një besimtar, kësaj herë ishin sponsorizuar nga Naim dhe Abedin Ibrahimi nga Wisconsin. Ju urojmë pra të gjithë besimtarve gëzuar Bajramin të festë të bekuar. Bye.